I peshqve i peshqve i Sokosovës do gjergje në ceremoninë e shërbimit të meshës solemne me rastin e krishtlindjeve ka përquar mesazhin e paqes, tolerancës dhe dashurisë, duke thënë se kjo fest është moment i paqes dhe gëzimit për të gjithë besimtarët pa dallime fetare. Me rastin e shënimit të festës së krishtlindjes, ceremonia kryesore është mbajtur të shtunën në mesnat në katedralen Nëna Tereza në Prishtinë, ku meshën solemne e udhoqi peshqvi i peshqve i Sokosovës, Imzodo Gjergji. Në ceremoninë e meshës solemne ishte e pranishme edhe presidenti i Kosovës, Atifete Jajaga, si dhe pjesëtar të kforit. I peshqvi Do Gjergji, duke përshëndetur të pranishmit në pesë gjuhë, shqip, anglisht, gjermanisht, italisht dhe kroatisht, ka thënë se krishtlindja bashkon zemrat në një dashuri të vetme dhe është festa më e gëzueshme e besimtarve të krishterë në gjithë botën, ditë kjo në të cilën falenderohet hyji për mëshirën e tij.